jo më premtime të pambajtura. Për para jush janë vetëm angazhime tona me përgjegjësi plot për çdo sektor të jetës tonë. Janë angazhimet tona për të ardhmen tonë të përbashkët që shumë shpejt do të trokas këtë pranverë. Në politikë, angazhimet duhen bërë realitet. Përndryshe, si në çdo vend normal, populli e dërgon qeverinë në shtëpi. Fatkeqësisht në këto 8 vite, premtimet u shndruan në mashtrime dhe manipulime. Faturën e paguajnë shqiptarët. Edi Rama do duhet të ishte larguar prej kohësh. Unë jam këtu për t'ju garantuar se gjërat mund dhe do të ndryshojnë, se bashkë do të arrim të asjelim të ndryshim. Të dashur vlezër dhe motra, ne po prezentojmë planet tona për çdo fush, por ka vetëm një plan që na prek të gjithë, një plan që është për të ardhmen e Shqipërisë, për të ardhmen e fëmijëve tan, për të ardhmen e familjeve tona, për të ardhmen e të gjithë shqiptarëve. Jam krenar t'ju prezantoj sot planin ton të arsimit. Një plan që pas shumë muajsh pune dhe ekspertizë të lartë e them me bindje se është më i miri për Shqipërinë. Të dashur qytetar shqiptar, kudo ku ndodheni, arsimi është baza e shoqërisë tonë. Suksesi i fëmijëve tan është suksesi ynë. Nëse ata nuk ja dalin, ne jemi të dështuar. E ardhmja jonë vihet në pikpyetje. Gjatë muajve të fundit kam punuar me specialistët më të mirë të arsimit, si nga Shqipëria edhe nga jashtë vendit, për t'i dhënë Shqipërisë një plan pune konkret. Një plan pune që do të ndryshoj rrënjësisht sistemin ton arsimor dhe përfitimet për ju. Ajo që ka i duhet fëmis është një rritur që beson të ka i. Por qeveria aktuale nuk beson as të këfëmit shqiptar dhe as të këshqiptarët. Çdo fëmije duhet i garantojnë kushtet nga shteti që tjetë një gjendit të siguroj jetën dhe të ketë mundësi dhe shanset e ecë për para, si gjithë moshatarët në Europë, dhe jo të përjashtohet, pa ju dhenë fare shanset studioj në kushtet barabarta. Është e papranueshme për mua që të kemi fëmijë dhe familje shqiptare që nuk janë në gjendje të përballojnë dot kostot e teksteve shkollore.